أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من lisani yafqahu qawli. Falëndrimet dhe lavdrimet tona I takojnë vetëm Allahu Xheleshanhu I cili na krijoi në formë më të bukur, kurse salavatet tona I qofshin vulës e pejgamberisë të dërguarit fundit Muhammedit sallallahu alaihi wasallam dhe mbi familjen e tij të ndershme. Dëgjues të nderuar, shëndeti është një dhuratë e çmueshme për njerëzimin nga ana e Zotit, që duhet ta çmojmë dhe ta ruajmë sa të kemi mundësi. Shëndeti është edhe një ndër elementet që Zoti do të na pyes në botën tjetër se si e kemi shfrytzuar. Transmeton Ebu Hurajra radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Nuk do të lëviz këmba e njeriu ditën e gjykimit para Zotit derisa të përgjigjet për 4 gjëra: jetën e tij si e ka kaluar, me diturinë e tij si ka vepruar, për pasurinë e tij si e ka fituar dhe ku e ka harxhuar, dhe shëndetin e tij se si ka vepruar me të dhe ku e ka harxhuar. Kurse nga ana tjetër, na jep këshill që të shfrytëzojmë shëndetin në mënyrën më të mirë, sepse do t'i dihet vlera atëherë kur do të humbet, si çdo gjë tjetër që I dihet vlera kur humbet. Kështu na thot në një hadith që e përcjell Ibn Abbas radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Shfrytëzo 5 gjëra para se të vinë 5 të tjera. Shfrytëzo rinin para pleqërisë, shëndetin para sëmundjes, pasurinë para varfërisë, kohën e lirë para se të preokupohesh me probleme dhe jetën para vdekjes. Por edhe për skaj asaj se ne mundohemi me të gjitha mundësi ta ruajmë shëndetin dhe të kujdesemi për të, përsëri na ndodh që të sëmuremi me ndonjë smundje, e cila do të na detyrojë që të kërkojmë ndihmën e mjekut. Kërkimi I shërimit është I lejuar fetarisht, e nuk duhet të bijem në ndikimin e fjalëve të atyre cilët thonë se ne nuk shkojmë në mjek sepse smundjen e ka dërguar Zoti. Por duhet pasur parasysh edhe këshillën e të dërguarit ton sallallahu alaihi wasallam që smundja është prej Zotit, por edhe ilaçi është prej Tij. Transmeton Ebu Hurajra radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Allahu nuk ka zbritur smundjen pa e zbritur për të edhe shërimin. Edhe vetë I dërguari I Zotit, kur ka qenë në smundjen e tij prej së cilës edhe vdiq, vazhdimisht ka pasur në vizit mjek nga gjitha anët, të cilët u përpoqen të gjejnë ilaçin për të shëruar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. Njeriu duhet të ketë kujdes edhe në mënyrën e të jetuarit dhe të ushqyerit, sepse njeriu shpesh nuk bën kontroll në hajin e tij, e pastaj I paraqiten smundje të ndryshme, si shtypja, sheqeri e tjera. Nëse ne do të kishim marrë seriozisht këshillën e Zotit për të ngrënë me kontroll, nuk do të kishim pas problemet kësaj natyre. Thot Zoti në Kur'an, në surën Araf në ajetin 31, hani pini, por mos e teproni. Po ashtu transmeton Mikdam bin Ma'ad al-Karib radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Nuk mbush enë më të dëmshme biri I Ademit se sa barku I tij. Birit të Ademit I mjaftojnë disa kafshata e të jetoj drejt. E nëse është patjetër, atëherë le të mbush 1/3 e lukthit me ushqim, 1/3 me ujë, kurse 1/3 tjetër le ta mbaj për frymëmarrje. Gjatë kërkimit të mjekut, duhet të kërkojmë atë që është më I përgatitur dhe më I aftë në profesionin e tij, sepse bëhet fjalë për shëndetin e njerëzve. Vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në kohën e plagosjes së një buri, të cilit plaga ju infektua rënd, pasi thirrën 2 mjek nga fisi Benu Enmar, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ju drejtua atyre dyve duke u thënë: Cili prej jush është mjeku më I mirë? Pra, askush nuk guxon të merr përsipër kujdesin ndaj shëndetit të njerëzve pa qenë I përgatitur për një gjë të tillë, sepse gabimi në këtë gjë mund të ketë pasoja të rënda për shëndetin e njeriu. Edhe Zoti në Kur'an na tregon se çdo kush duhet të merr përsipër gjërat për të cilat është I aftë për to, e jo për gjëra për të cilat nuk ka njohuri. Thot Zoti në Kur'an, në ajetin 58 të surës Nisa: Allahu ju urdhëron që t'u jepni amanetin të zotëve të tyre. Mjeku që zhvillon profesionin e mjekësisë, pa pasur licencë dhe shkollim adekuat, është përgjegjës edhe para Zotit, edhe para ligjit nëse dëmton të smurin.
Tregojnë disa prej sahabëve se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: ai mjek i cili mjekon njerëzit, por nuk e njeh këtë profesion prej më herët, e nëse përkëson smundjen, ai mban përgjegjësi për veprimin e tij. Mjeku duhet të ketë parasysh edhe gjendjen psiqike të pacientit dhe të ketë parasysh se pacienti është i sëmuri, kështu që duhet ta pres me mirësjellje, sepse një buzëqeshje dhe një fjalë e mirë largon stresin nga pacienti dhe fiton besim tek mjeku. Ne e dim se nëpër spitalet tona ka shumë paregullsi dhe radhë të gjata të pritjes. Kështu që përpos smundjes së cilës i ankohet, ka mundësi të merr edhe ndonjë smundje ngjitse nga të tjera të cilët presin në radhë. Po ashtu edhe humbja e durimit shkakton pastaj pakënaqësi ndaj mjekëve dhe nervoz, të cilën do ta zbrazin ndaj atyre. Kështu që duhet të organizohet radha, duhet të mos humbet koha me biseda të panevojshme me pacient, apo siç po ndodh në disa raste ku mjeku nuk merret me pacienten, por merret me celularin. Këto janë gjeste të ulta dhe ofenduese për pacientët. Mos haro se pacienti, nëse është i sëmur, nuk është i çmendur, sepse edhe ndaj të çmendurve njeriu duhet të ketë mirësjellje dhe korrektësi, e jo t'i trajton njerëzit si kafsh. Në botën perëndimore, kafshët bile trajtohen më me respekt se sa që trajtohen njerëzit tek ne. Duhet pasur parasysh, sidomos pediatrët, mjekët e fëmijëve, që ndaj fëmijëve të jenë më të sjellshëm dhe më tolerues, të mos nxitojnë dhe t'i trishtojnë, sepse fëmia mund të merr ndonjë frikësim dhe traumë që gjatë tërë jetës do të ketë frikë të shkojnë në mjek. Andaj duhet pasur mirësjellje dhe të gjithë pacientëve, por ndaj fëmijëve në veçanti, sepse ata janë më të prekshëm dhe më të ndjeshëm. Mjeku duhet të pranojë paditurinë e një smundjeje, nëse nuk e din shërimin e saj. Është më e ndershme dhe njerëzore që nëse nuk e din kurimin e një smundjeje, të pyes ndonjë prej kolegëve apo ta drejtoj pacientin tek ata që janë më të aftë, sepse të thuash nuk e di nuk është turp, por turp është të thuash një fjalë të gabuar e cila do të dëmtojë shëndetin e njerëzve. Mjeku duhet të jetë vazhdimisht në rrjedhja me teknologjinë më bashkëkohore, me mjetet dhe pajisjet e reja për medicinë, të lexojë libra që janë bazore në mjeksi e të mos mjaftohet me mësime që i ka marrë gjatë periudhës studentore. Duhet të mundohet që të ofrojë më shumë ilaçe natyrore sesa ilaçe nga farmacitë, sepse sot shumica e ilaçeve të prodhuara shkaktojnë më shumë smundje sesa shërim, pasi nuk janë prodhuar për zgjidhje të problemit, por për shtim të problemit. Sot shumica e ilaçeve prodhohen për tregti e jo për shërim. Sot disa shtete burim kryesor për të mbushur buxhetin e shtetit kanë prodhimin e ilaçeve. E për të shitur ilaçet duhen njerëz të sëmur që do të konsumojnë ato ilaçe. Kështu që nuk është çudi kur do të dalin edhe fakte se numri më i madh i smundjeve janë të prodhuara nëpër laboratore. Mjekut i takon edhe rroga adekuate, pasi ata janë përgjegjës për shëndetin e njerëzve, e jo t'u jepet rrogë minimale që pastaj mjekët e përgatitur të kenë synim perëndimin dhe largimin nga profesioni i mjekësisë. Sot shumë mjekë të pakënaqur nga pagesa mujore detyrohen që të marrin rrugët e perëndimit që të shpërblehen në mënyrë reale për punën e tyre. Edhe pse për këtë është fajtor shteti dhe Ministria e Shëndetësisë, ne dëmtohemi nga humbja e kuadrave dhe kualitetit. Kështu që vjen koha kur për një smundje të caktuar nuk gjen mjek në vend i cili din të mjekojë atë smundje. Shteti duhet të investojë kapitalin dhe buxhetin në vendet e nevojshme, e jo në vende prej të cilave njerëzit nuk kanë dobi. Nuk është në rregull një mjek të paguhet 200-300 euro pagë mujore, ndërsa nga ana tjetër një sportist apo futbollist apo këngëtar paguhet me qindra mijëra euro. Ministrisë së Shëndetësisë i ndahet buxhet i pamjaftueshëm, kurse Ministrisë së Kulturës dhe Sportit i ndahet më shumë se sa që ka nevojë. Buxheti i Maqedonisë në vitin 2018 ndanë për Ministrinë e Shëndetësisë 14%, kurse për Ministrinë e Kulturës dhe Sportit 11%. Kur mjeku do të jeti pakënaqur nga pagesa, ai edhe pacientin nuk e pret si duhet, as punën nuk e kryen me rregull dhe precizitet dhe do të shikojë të punojë me korrupsion. Jo rastësisht shumë mjek sot nuk pyesin se prej çka vuan, por të pyesin çka punon, me çka ludon se ka qëllim xhepin e pacientit e jo shëndetin e tij. Mjeku musliman duhet të ketë kujdes që mos i ofrojë si zgjidhje për smundjen ilaçe që nuk janë të lejuara fetarisht, përpos nëse ato janë e vetmja zgjidhje dhe nuk ka opsion tjetër. Duhet shmangur alkoolit sepse ka mjek të cilët i ofrojnë alkoolin për ndonjë smundje, kur për të ka edhe ilaçe tjera.
Transmeton Tariq bin Suwaid radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pyeti atë për alkoolin, dhe kur Muhamedi sallallahu alaihi wasallam atë e ndaloi, ai pyeti: "Po unë e prodhoj tha për shërim?" Pejgamberi alayhis salam është përgjigjur: "Vërtet, alkooli nuk është shërim, por smundje." Po ashtu mjeku duhet të mos nxitohet që t'i thot pacientit që të prish agjërimin gjatë muajit Ramazanit pa bërë analiza se a është e dëmshme një veprim i tillë dhe ai pengon agjërimi asaj smundjeje apo jo. Sepse shohim shumë mjek që pa kryer asnjë analizë i thot pacientit në muajin e Ramazanit që ta prish agjërimin, kurse për ndonjë smundje agjërimi bëhet shkak që ajo të largohet dhe shërohet. Ka pacient që kanë smundjen e sheqerit që agjërimi i dëmton, por ka të tjerë që personalisht dhe i kam takuar që thonë se agjërimi as pak nuk o bën dëm. Andaj mjeku duhet të bëj analiza ndaj pacientit e jo të nxitoj dhe të bëj një parim për të gjithë pacientët agjërues. Mjeku apo mjekja muslimane duhet të ketë kujdes në ato smundje të cilat janë gjenitale, të mos kërkojë të shpalohet pjesa e turpshme më shumë se sa që ka nevojë, por vetëm sa është mjaftuar për të bërë intervenimin apo kontrollin. Është më mirë që në fillim që për smundjet që paraqiten te gratë të studiojnë në atë lëmi femra, si ginekologji, smundjet e gjirit e tjera, kurse burrat të studiojnë në lëmi që janë më të përgjithshme. Por edhe nëse është në atë drejtim, duhet të ketë kujdes të mos kërkojnë nga pacienti apo pacientja që të shpalos diçka më tepër se sa është e nevojshme, si dhe të kërkojë që gjatë kësaj kohe edhe bashkëshorti apo bashkëshortja ose edhe ndonjë antar i familjes të jetë prezent që të mos ketë ndonjë provokim eventual. Nëse mjeku provokohet nga ndonjë pacient, duhet të ketë kujdes që të mos bie prej e provokimit, pa marrë parasysh se çfarë lloj provokimi i bëhet, qoftë ai seksual apo edhe fëndues. Nëse mjeku sheh se ndonjë pacient vjen në vizitë vetëm për të provokuar, duhet të larguar atë prej zyres dhe të mos lejojë që të humb derin e vet, sepse Zoti në çdo moment të ka në mbikëqyrje dhe të sheh se çka vepron. Por ka smundje të cilat edhe mjekët më ekspert nuk mund t'i shërojnë, sepse kur vjen caktimi i Zotit dhe përfundon afati i jetës, nuk ka mjek që të shpëton prej saj. Kështu që njeriu duhet të bëjë përpjekje maksimale që të gjejë mjekun dhe ilaçin adekuat. Por në rast se nuk ka sukses, atëherë do të pajtohet me caktimin e Zotit, sepse edhe sëmundja është provë e Zotit dhe vjen me qëllim të caktuar për ta pastruar njeriu. Transmeton Ibn Abbas radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka hyrë te një beduin për ta vizituar dhe duke e pa, tha për të sëmurin: "Nuk ka rrezik, pastrim nga mëkatet inshallah." Allahu xhaleshanuhu nga mëshira ndaj të sëmurit, atë e ka liruar nga obligimet e shumta fetare, si agjërimi, haxhi, po edhe namazin u ka lehtësuar duke u dhënë mundësinë që të falen ulur e tjera. Pra, Zoti nuk dëshiron të dënoj robërit e tij, por t'i fal, t'i mëshiroj dhe t'i pastroj. Shpresojmë që këto këshilla të prekin sadopak në zemrat e mjekëve musliman, që ta ketë parasysh se për çdo sjellje të tij që e ka në jetë, do ta marrë rezultatin e saj në këtë jetë, qoftë e mirë apo e keqe. Për fund ju ngelni përzemërsisht të përshëndetur me përshëndetjen islame. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.